Fakte nga tre raportet e shish të viteve 2019-2022 për kontrabandën me firmën tjetër Egg Oil të vendosur pran kufirit në Kapshtic. Bëhet fjalë për firmën Mend Oil, licencuar për një pikëshitje me një pompë nafte e pikëshitje gazi pran saj, me sipërfaqe totale mjedisi e objekti 94 metër katror në klos të Burrelit, por e shpërndar me marifet në disa qytete të tjera. Çuditërisht, Ermalt Gerbolli me ekonomiste Emanuela Gerbolli prej 9 vitesh i nxjerr bilancet e pikës së karburanteve Mend Oil me humbje ose me fitim minimal mujor, sa paga e sanitares, ndërkohë që vetëm në 3 vitet e fundit ka marrë afro 10 milionë euro tender nga shteti. Me logon Mend Oil, Gerbolli i pushtetit ka hapur edhe 6 pika shitje të tjera dytësore tek Don Bosco, Alidemi, rruga Muslim Keta dhe rruga Ndremjeta në Tiranë dhe Librasht, Kavaj e Kruj, të cilat i nxjerr me zero fitim, duke i mbyllur formalisht vetëm me letra në QKB, sa herë afron koha e dorëzimit të bilanceve në tatime dhe i hap pasi dorëzohen bilancet. Sipas të dhënave, përveç se nuk ka leje mjedisore për asnjë prej tyre, Ermalt Gerbolli nuk i raporton bilancet financiare të 6 pikave të shitjes si adresa aktiviteti tatimor më vete, por i përfshi në bilancin e Mend Oil, që realisht është vetëm me një pompë, pasi bilancet false ja pranon ortaku i tij Jonito Selimaj, kryeinspektor në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Në regjistrin e Ministrisë së Mjedisit, Ermal Gerbolli figuron me leje mjedisore vetëm për pikën e shitjes në Klos, ndërsa për 6 pikat në Tiranë, Kavaj, Librazh dhe Kruj, nuk ka leje mjedisore dhe nuk paguan asnjë lloj takse, por vetëm 22.000 lek taksa lokale në vit në bashkinë e Klosit. Në të njëjtën kohë me pikën Mend Oil ka hapur edhe Egg Oil në autostradën Devoll Kapshtic, të regjistruar vetëm për aktivitet tregtie karburantesh me shumicë brenda vendit. Edhe me këtë firmë ndodh kjo çudi. Në vitet 2021-2022, fitimin e ka raportuar 688.000 lek e 520.000 lek në vit, që është baraz me 0.4% dhe 0.5% të ardhurave nga xhirot, duke mashtruar në bilancë me kosto shpenzimesh e investimesh fiktive. Po ku e merr furnizimin me karburante? Ermalt Gerbolli i firmës Mend Oil SHPK, gjersa nuk importon dhe nuk blen brenda vendit asnjë litër, me firmën Mend Oil, Ermalt Gerbolli ka licencë për importe karburanti, por nuk kryen importe, ndërsa merr firmën Egg Oil, që nuk ka licencë importi, de facto kryen importe karburantesh me një leje false të dhënë nga shefat e doganës. Përgjigjen e japin tre raporte të shish në vitet 2019-2022 dhe disa raportime të antikrimit ekonomike të antikontrabandës së Korçës e Tiranës, të cilët kanë konstatuar se me firmën Egg Oil, Ermalt Gerbolli bën kontraband karburantesh nga Greqia në Shqipëri dhe nga Shqipëria në Maqedoni, madje e furnizon edhe pikat e karburantit të një deputeti të PD-s në Bilisht. Në raportet e shish, thuhet se firma Mend Oil dhe Egg Oil ka vetëm një mjet autobot tip MAN me targ AA568SJ, me të cilin fut naft nga Greqia, duke zhdoganuar 10.000 litra në anën greke, por 2.000 litra kur e fut në doganën shqiptare. Këtë marifet e ka bërë 17 herë gjatë vitit 2019, 15 herë gjatë vitit 2020, 19 herë gjatë vitit 2021 dhe 22 herë gjatë vitit 2022, që sipas për llogaritjes nga thesari i shtetit, rezulton se Ermal Gerbolli naftën kontrabandje ka shitur shtetit me tender në vlerë afro 10 milion euro në këto 3 vite, pra me një makinë autobot dhe me një pikë shitje karburanti kiosk e një pompë Mend Oil në Klos të Burrelit, mafiozi i pushtetit Ermal Gerbolli merr tender sikur është kompani e madhe importi tregti e karburantesh. Në vijim do t'i faktoj Ermalt Gerbollit lidhjet me grupin Gjeçi të trafikut të drogës në Elbasan, një prej të cilve Çun Londrej, që ke regjistruar shef të biznesit, por edhe lidhjet me disa parcela droge në Krast, Zall Bruz, Bruz Mal të Krujës e zullumet të tjera si i Fort. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.